Basha, në fakt, ma tha pritshmërin e ti, ndaj unë duhet vjoj me ju, Zoti Fishta, për të folur në fakt edhe për orët suplementare, kompensimet që efektivët e policisë kanë marrë, është bërë me dije, është publikuar edhe vendimi i Këshillit të Ministrave. Sakaj sindikata ka patur një reagim për këtë çështje. Pse? Ka pasur sepse gjithmonë janë vonesat ata që i bëjnë që të reagojnë punojës të policisë. Pagesat në vones, detyrimisht që i reagojnë, sepse dje që një pjesë e bjerë punojës të policisë kanë punuar edhe jashtë dhe në banimit tyre gjatë periudës shërbimit, sezoni turistik. Që që edhe kjo ka krijon atë pasigurin në bugjetin familjar të punojës të policisë. Dhe kjo vonesat dhe të rrimishti pojnë të kryon pak tajsi. Por gjithësësi këto pagesa këte muaj u dhanë. Për edhe do vazhdojnë të jepen në vazhdimësi deri në bëllin e detyrimeve që kanë dhe i se cili punojt policie, i cili ka kryer orë suplementare. Por njëkosisht nuk është vetëm orë suplementare, në te periu sa po doli edhe urdhi për trajtimin për të hedhur në kartat e punojës të policisë edhe lekët për trajtimin në një vakë pushim. Dhe besoj që pavarësisht se kjo ne deri diku jemi dakord me këtë procedurë, por nuk jemi dakord që punojës të policisë si sindikat edhe kemi shprehë edhe hapës edhe në kërkesën e ministrit, që nuk jemi dakord që punojës të policisë të mos t'i tërheqin në të lekë apo të kenë mundësi të që ti konsumojnë në për supermarket e tjera, jo vetëm në i supermarket. Fakti që i duhet shumë punojës policie, televizin nga vend banimi i tyre, ose vend i punës i tyre, të shkojnë me kilometra për shku, me gjithë supermarketin për ble ushime. Po, mund t'ishte një procedur me thjeshtë. Procedur. Dhe ishte procedur shumë me thjeshtë që ti afroj, që të realizoj. Kjo blerje të realizoj sa ma afrë vend banimi i tyre. Sepse kështu është edhe logika. Adhe, kjo është që duhet regulohet, dhe ne do kërkojmë gjitha regulohet, që sindikat do kërkojmë dhe në takimin në ministri. Që do da bëjmë së shpeti, kjo është do tjetë një në pikat e kërkesave tonë, të nërshoj vendimi qeverisë, ku të përcaktohet të bëhet ajo praktikë që është në favor të... Po të ketë mundësi edhe për të të rejgju para, edhe është e kuptueshme, në fakt që mundë... Edhe për të të rejgju para, se nuk është kjo ka qenë praktikë, ka qenë. Edhe vitin që shkoj u realizu të në muajnë dhjetorë, që u la pa pages, muajnë dhjetorë, ajo po i jepet në... po i rimbursohet në pagë. Kurse nga janari, deri në... tashi në gusht, ajo do ta marrin në formën e blerjes në të rimbursume në kartën e kreditit të bankës për cilin ata kanë tërheqë dhe këtë kartë. E kuptuash. Pra dhe i themi që kjo është që kjo është e mundshme për të rregullu, nuk do shumë. I thonë, do vetëm thjesht për dispozicioni që i të ndihmojnë punojnë të policistë dhe qeveria du të kuptoj që edhe kjo i shërben më së miri edhe rritës edhe të performancës, duke mos i kriju stres. Sepse edhe gjendja, edhe kjo gjendje, duke lëvizur për shku të ble ushimet nga një rreth tjetër, është tërës të një punojës politike. Për ju, Zoti Basha, si është situata me efektivët e policisë dhe me gjitha shpërblimet, po edhe shërbimet që japin? Po, për ju, zvërtetës, unë prita një listë të madhe me ankesat nga kryetari sindikatës. Unë kam pritur gjithmonë një reagim të fort të sindikatës, sepse është zëri i cili flet në emër të punojës të policisë, pasi policia e ka të ndaluar në emër të ligjit të ngrihet në protesta, të ngrihet në revolta, apo të braktisit dëtyrën, kur është e paknaqur. Me gjithse, policia e ka braktisur dëtyrën për një arsye në kuptimin që e me 10 kërkesa janë për të larguar, shumë drejtues të mirë dhe të aftë të policisë janë larguar, kërkesat për të bërë punojës policie kanë rënë, niveli apo personeli burimit njërzore të cilët meret me rekrutimet nuk përgjenë ato loj brumi i cili mund të bënd të rritjen e performansës e policisë, vetëm e vetëm sepse kushtet janë jashtë zakonisht të këqija, rrogat janë për tokë dhe nuk arrin do të përmbushin kërkesat më minimale të një qytetari i cili jeton kryesisht në Tiranë, por në çdo rreth
të Shqipërisë me një rrog 550.000 lekë, 600.000 lekë vjetra, nuk arrin dot të përmbushësh kërkesat jetike me qëllim që pastaj të shërbesh në këtë struktura i motivuar. Janë shumë kërkesa dhe janë shumë problematika që kryetari i sindikatit, unë po ja them këtu që unë për vete kam pak ndajsitë mia në drejtim të reagimit të sindikatës, tani do t'i kthehem pak edhe sindikatës, sepse është përgjegjëse për gjendjen ku ndodhet struktura e policisë. Kryetari i sindikatës duhet, sipas mendimit tim, duhet marrë masa konkrete, duhet të shkoj atje tek ministri dhe t'i ulet në zyrë dhe të kërkoj me njëherë dialog dhe të kërkoj që të gjitha kërkesat që punojnë policisë, që na i sjellin ne, u sjellin ekspertëve të tjerë, u sjellin specialistë, u sjellin ish kolegëve, ja çojnë sindikatës, të përmblidhen dhe të shkoj dhe të ngulet atje dhe mos shkulet nga zyra e ministrit pa realizuar. Kemi patur një problematik gjatë gjithë sezonit verës, punojës të policisë u në kundërshtim me ligjet, u vendosën 12 orë në shërbim, punojës të policisë transferohen, punojës të policisë në atë kartën që thotë edhe kryetari i sindikatës, i është detyruar që me detyrim përcaktim do marrësh miell, sheqer dhe makarona. As nuk i është thënë që, ok, ti ke 100.000 lekë vjetra apo 50.000 lekë vjetra në këtë kartë dhe ti mund të blesh ushqimet që të nevojiten tek shtëpia për t'i bler. Po i thotë do marrësh sheqer makarona, po ndoshta sa sheqer më dha, çfarë do bëj? Do i sheqer ta shes. Pra, ka shumë probleme. Në drejtim të mbështetjes, në drejtim të mbështetjes logjistike, në drejtim të pajisjes, në drejtim të inkriminimit, në drejtim të patjetër, ja ta përfundoj edhe menjëherë. Në drejtim po, në drejtim të hierarkisë, gradat ka patur probleme të mëdha me gradat, janë mbyllur disa herë konkurrimet, janë penguar. Edhe kjo që doli ministri dhe tha, është gjenerata e re që do ta marrin dorë policinë. Po tani ti do ta marrin dorë gjenerata e re apo do ta marrin dorë ato që plotësojnë kriteret? A kush je ti? Je mbi ligjin ti, zoti ministër, që thuaj që do ta marrë gjenerata e re dhe ti e përcakton? Pra po ky që ka konkurruar që është i gjeneratës vjetër dhe ka 30 vite eksperiencë, që ka luftuar 30 banda në Republikën e Shqipërisë dhe i ka gjenzuar ato dhe ka sukses në drejtim të detyrave që ka marrë. Po që ka një eksperiencë bisupë që ai gjeneratës e re mund ta ketë eksperiencë politike, po eksperiencë profesionale nuk mund të ketë. E kuptoj. Si e përjashton? A duhet sindikata të dalin në një deklaratë dhe thotë mos e prish garën dhe mos e njollos garën dhe mos e bë garën të përcaktuar, sepse ti në këtë lloj forme ti e përcakton dhe prandaj kemi 23 emra sepse e din të gjitha këto e din që nuk do jenë drejtorë të përgjithshme policisë, por me qëllim që ndoshta mund ta provohen për të qenë drejtues qajqesh. Okej, okay, ta gjithë e dinë që kush është. Jo, thjesht do të dëgjoj zotin Fishta për ta kuptuar. Replik, zoti Fishta njëherë njeriu më përgjigj, ne i ngrem shqetësimet, por atë që duhet i ngrej shqetësimet zoti Fishta që duhet të paralajmëroj dhe bë kot të punës dhe shumë masat e tjera që duhet i marrë, sindikatat, të gjithë sindikatat në Shqipëri janë duke marrë qaf punojësit të cilët nuk kanë mundësi të protestojnë. Okej, okay. Po Fishta. Do t'i thejë, në dy lafe ka mund bidhe me këtë, jo se sindikata jo ka bënë i jo të veçanë kuptimin në sindikatat, sepse dije që edhe sindikatat në përgjësi opinioni tyre rrjedh edhe nga aktiviteti i sindikatave tjera. Kështu që pavarësisht, nëse ose ka një sindikat që ka ngrit probleme, edhe që i ka bërë publike, edhe që ka kërcit ndërë, si që thaj, është vetëm sindikata policisë, qoftë te ministri, qoftë edhe te kryeministri, edhe te parlament. Pra gjitha institucionet ne i kemi kërcit edhe vazhdojnë. Bile në kote fundit, ne kemi kërku që ne nuk ishim pjesë edhe të ligjit, edhe të artimit të draftit ligjit, edhe bëm publike, bëm problem deri në, dhe arritëm deri sa të marim pjesë deri në komisionin e sigurisë, për shprej ato sepse nuk në vla mundësia në komision, pa më vartësitë me ligjë dhe në kontratë kolektive e kemi. Pra, nuk është një luftë e letë, kjo, për shkak sepse pengesat që ka sindikata në raport me drejtuesit sot qofshin, drejtuesit politikë. Kam një problem e lidhjen, regjia do të rimundsoj komunikimin që zoti Fishta të ketë mundësi në fakt ta përmbylli mendimin pas jemi në fund, po në fakt ishte duke shprehur edhe qëndrimin që ka mbajtur sindikata për një sër problematika që ka patur policia e shtetit dhe janë adresuar në një mënyrë apo tjetër, po ky nuk është diskutimi në fakt zoti Basha, megjithse unë e preka sigurisht edhe për ta lidhur me situatën efektive të policisë që po, kanë ankesat e veta her pas here, kanë problematika, po.
Nuk kam asgjë me sindikatën, me kryetarin e sindikatës në kuptimin personal apo nuk e di se si mund ta lidh. E kam me shqetësime që më vijnë nga punojës e policisë që thonë sindikata nuk dëgjohet, sindikata nuk na përfaqëson dhe unë kam qefti ti them gjërat ashtu si janë, ashtu si më vijnë. Dhe unë shpresoj që dhe mendoj që ato që kam thënë janë vërtet zëri dhe dëshira që mund t'i thoshin shumë punojës policie, po t'kishin mundësi për të shprehur. Sepse janë punojës të cilët kanë 10 vjet eksperiencë, 15 vjet eksperiencë, dhe janë të detyruar të praktisin të profesion të tyre, dhe kuptën gjonë, ne që jemi me uniformë, e kemi shumë të vështirë kur ikim nga kjo uniformë për të stabilizuar në pozicionet tjera, sepse në i farë mënyrë ne kemi vetëm sigurinë si profesion tonin dhe në Shqipëri është e pamundur të gjesh vend tjetër. Dhe ti ta detyrosh të punojsh duke i prishur të gjithë ato mundësitë dhe gjithë karrierën, ti prishësh gjithë ato profesion që ka sakrifikuar, qoftë nga ana e familjes, po qoftë nga ana e përballjes, sepse Shqipëria nuk është Norvegjia që situatat me krimin dhe me bandat ndodhin një herë në 6 muaj apo një herë në vit. Në Shqipëri punojës të policisë janë 24 orë në një përballje me bandat, pavarësisht se një pjesë e tyre e strukturave ka devijuar dhe i ka shitur dhe kolekte ti e tyre, po kjo e bën akoma më të rëndë situatën. Po patjetër, edhe kjo ishte mënyra se si ose arsyeja pse pyeta. Sepse e kemi pas sindikatën në Poshkëmlar, në Kosovë, bënë reagimet fuqishme, paralemimet fuqishme, i ven qeverin me shpatla pas murit, o të bëhet kjo, ata nuk kërkojnë gjëra që nuk ekzistojnë dhe jashtë kur nisë është një gjore. E kuptushme. Por gjithmonë qeveria e ka atë që i lem disa gjëra pa plotësuar. Për shembull, ligji thot për kredit buta për gjithë punojës të policisë, ndërsa këto thonë, ajde po jarabi 100 njëherë. Jo mërë sindikata duhet në rezervin për këtë. Ligji thot që punon 8 orë, këto thonë, jo po i bëjmë jo 12 orë. Ligji thot që duhet patrulloj, këto i kanë zirë në pik djelit dhe nuk u japin as uj, as nuk i lëmë me shku as në toalet, as me mërë diçka me ngrënë për 12 orë, po i kanë stacionuar jashtë zonave të banuara. Pra, kur këto punojës policie, përballen me këto ligje që janë në kundërshtim edhe me rregulloren dhe me ligjin për qytetin, sindikata duhet vendosi kushte dhe duhet ngrej zërin. E kuptova. Ktu e kam, nuk është se e kam drejt për drejt me kryetarin e sindikatës se nuk kam respekt. E kuptova,